Që kjo konë realiteti. Po. Kush ka pas pare i ka qitë, dikush konë më trim, s'i ka dorëzu. Dhe një djallë, aty bile t'i baj gore, tha mi mu pare t'i rujën, nëse mi nxonjën të mijat, unë e marrë përgjegjësinë. A veç i shtini në një sëngjer, s'pat nevoj me allakat kërkon se një 10.000, 20.000, 30.000 marë po bon. Që aty? Edhe orë Gërdioni, ku i ka po shumë pare, i ka marrë pare të shtini në për gjepa, e shpërdhakoj këmishën, e shteke në armaic, tha ade dash me dalë me pijoj. Do më thonë, për herë të parë, pa ly, po esna, këtë në ka bo rresht hese. Boni pare, shumë. Edhe tha, o ka dërë me maru lufta. Gardioni. Gardioni, që t'jallë. Serbisht apo? Serbisht. Po. Tha unë jam i Leskovë, dhe ka të maru lufta. Jemi këthy në ka hi farë qefi, edhe ka ardhë një farë i burgosë, kallunga ja bëjshim na, s'di çka ka qenë, i kemi thonë, kemi para, po na bjen një box cigare. 1000 marka një box cigare kemi ble. Kishim para. Sa në e morën gardian, bile më mirë. Unë e s'kisha, po kishim ta se. Na s'kishim kurgjo, na grupa e ne të vjetërve. Edhe kemi ble 1000 mark një box cigare. Po ne kemi lyp Marlboro, te na ka Vesta, Besta, Drina, zdi. Bozhora. Jo bozhora, kur super, po do cigaret më të dobëtat në Edhe ai ka thonë, tha, o ka bëhet një marrëveshje në Kumanovë. Ide s'kishim. Sa s'dishim çka Kumanova, as për shka ka më bo marrëveshje. Po fillum na, edhe po dojnë me i komisaria. Unë e kam dalë në dritare, në boll për boll meje kanë qenë edhe Nejt Asani, edhe Aslan Selimi, edhe Demir Lima, edhe Hajredin Hyseni, a kush kanë qenë, shumë burgosin. Nëse dhoma, dhoma, kam dalë kam thonë, po dojnë me i komisaria, se po nënshkruhet marrëveshja. Veç kisha qef mi thonë zemra aty nëse do isha dhone me besu. Edhe u shkep informacioni, po del njoni i Gjakovës, pavilion tjetër, o student, thash fol, se folshim na objekt në objekt, ku s'kesh gardian. Tha po nënshkruhet marrëveshja, thash, o unë qatë rranë e kom bo vetë, po le faleminderit. Kështu që filleshim me besu. Rranë si besojshim, por ndodhe diçka. No, data 9 qershor, Tretë natës, kanë ardhë na kanë marrë tretë burgosin në dhomë tonën, mua dhe dy djem tjerë. Edhe kur kemi dalë na jashtë, ne kanë lidhë duart me sigjima, kur kemi dalë jashtë, ata gjujshin, lufta kish pa maru, ose ish konë të maru. Këta të dhomës tonë kam kujtojtë që na vranë neve. Po ne na kishin marrë, me na çu në dhoma tjera mu bo, komplet ka një autobus, ka një autobus. Kish pas nevojë edhe për tre persona, për persona, po. mu mush edhe një autobus. Edhe na kanë marrë, na kanë çu në dhomë tjetër. Nuk ju treguan që jo. se pjo marrë Jo, pa, edhe aty na rreshin. Po. Edhe aty na rreshin për çdo ditë. Po me që ishim ka 4-5 në dhomë, s'kish as qysh me ime na rrej. Me qysh mojke. Jemi shkua ndaj, edhe kemi ndaj te që bo ora 10, 11, 12, nuk e di. Na kanë bo rresht, ty na rre e ty vrapuna, ku jemi shku, na ta shtëshim, e ka dojmë na çu në Shqipni. Dhe ju për në autobusa. Na kanë hyrë në autobusa, une... Po ju rrugën e shenit, apo jo? E po, ty vrapu, po. Po. Po une ty vrapu e kum bo autobusin, u konë Lasta e Beogradit edhe Ekspres Nishi. Ekspres Nishin unë e maj mend se vllavi jam ka qenë ushtor 85-ën Nish. Edhe shkëshim na me e pa Nish, vllon. Kur e kom pa Ekspres Nish, e disha që është edhe një burg Nish, dhe thash, ne, drejt e Nish, po i thom atij që vrapojshim me ta. Thash, në ka na qojnë Nish, tha, jo, ka na qojnë në Kosovë, në Shqipëni. Jemi hyp në autobus, jemi unë në karrika, duart e lidh në përmas, teshat qashtu qysh e kemi pas. Trash, gjithë rrugën na kanë rre. Gardianët. Gardianët, në autobus. Na s'mishim me qu kryt, më mundoj ke autobusi. Po vjesshim ka herë për bira derë, se jemi konë të dera e mrom, në në karrika këto dhe unë e kthesha ka herë kryt, për me këqyrë, shishim kerre, traktora, tenka, të shkua dhe ato me neve. Edhe tash ku jemi kthy te Lipjoni, se thash nëse shkojmë drejt, shkojmë në Shkup. Po. Po ku jemi kthy ka Lipjoni, e kom ditë që për na çojnë Nish, jemi orë ka stacioni autobusave, ka Podujeva dhe mo ka maru puna jonë, na kanë dërgu Nish. Autobusi i fundit, që është nalë me të burgosën, Nish jemi konë na. Autobusi mas neve s'ka pas mo vend, e kanë qu për Sremska Mitrovica. Okej, 10 qershor deri në 2002 ju keni qëndruar. 2001. Mars. Në mars. Shkurtazin që këtë pjesë, a kur e kuptua që Kosova u shliru? Edhe gjithë këto... Tranzicione prej burgut të Pejës në Dubravë, Dubravë, Lipjan, Lipjan, tash Nish. A mendoni që do ja dilnit në fund? Do ja dilnit të gjallë? Shi, fillum me besu që lufta po të me maru, nuk dishim halona. Edhe Nish ku jemi shku si në çdo burg që të ndrojnë vendin, racionin e rrojës e ki pas të garantume, të sigurt. Aty ku na kanë dërgu, tre kat objekti e koni burgut. Tre kat ka pas gardian rreth shkollëve. Ti tre kat ke pas mu ngjit me dur lidhë në mas, tre kat kanë rre. Na kanë vendos në përdhoma ka 40 vet, as ka pas shtrata, as kujtë në tokë kemi najtë. Mas një kohë ne kanë pru, kur ka ardhë kryqi kuq, ne kanë pru do shtrata. Edhe jemi vendos në përdhoma, na ka pa marrë etja shumë, u konë zajt, jemi konë të veshën trash, të kallt. Na kanë thonë, ne durët ne kanë zgjidh, thanë, hajde me pi ujë, dyert çelë ne lejshin. Vetëm derën kryesore mbyllën, dhoma tona çelë. Hajde me shku me pi ujë, ka 10, ka 10. Edhe jemi shku dhe ku jemi afru të ujt, që unë sot edhe atëherë mendojsha, nëse në shonën e herë burgut, ku me punu furraxhi, veç mu ngi buk, se më konë lodhë për buk. Por ku na kanë dërgu me pi ujë, që shemi konë tetëshëm, sa kemi shti dorën në qeshme dhe na kanë shu, sa ata në shishin atje, o veç mu ka lak pak dora, tha, atë tash grupi tjetër. Asoj s'na kanë thonë, edhe jemi hi nëpër dhoma, jenë konë lajmet në ora 3. Veç ku ka thonë, serbisht unë e po thënë shqip, lufta mbaroj, Po kuj, lufta ka me, mbaroj. në radio? Po, jenë konë zveçnikat nëpër dhoma i kemi pos. Ata në shishin muzikë gjithë kohën. Muzikë se pavione Serbe, tjera me serbe me. Po, në tre sahat jenë konë lajmet. Edhe ka thonë lufta mbaroj, edhe ka fitu Serbia, e ka rrëzu një aeroplan në Visad, e kënaj anëne. Po, ku tha lufta mbaroj, u gëzum shumë. Ju e dishi që s'fitoj Serbia, e kishit parasysh. Nuk e dishim shumë. Po ku i pom tana që ato tenë ka të ikë edhe ato me neve, me autobusa, me të burgosë, dishim që diçka nuk në rregull. Edhe ku jemi dalë në Lipjan, për me hypë në autobusa, kemi po ushtor me këmisha të qelta, dothën, do më thonë një pjesë e ushtrisë të latë, demoralizum, për besa dhe aty kemi besu që diçka nuk është mirë me ta. Por ajo ku e dëgjum atëherë në, Lip, e, në Nish, ka qenë gëzim i jashtëzakonshëm, kemi piskot, kemi kënu, për herë të parë, kemi nëshu zonin me kongë, me, me çka kemi mujt, me lot, të e përjetu atë gëzim. Atëherë ne ngojshim lojnë të nesit, mas nesit. Fillu. Edhe kuptut. Po kur morët informacion?